Gjatë 2 javëve të para të ciklit menstrual, trupi juaj përgatitet të ovulojë. Hormonet stimulojnë vezore që të krijojnë dhe të lirojnë qelizën nga vezorja dhe njëkohësisht sinjalizojnë brendësinë e mitrës që të trashet në mënyrë që të përgatitet për qelizën vez të planuar. Lirimi i qelizës vez ose ovulimi ndodh më së shpejti gjatë 2 javëve pas ditës së parë të ciklit menstrual. Por kjo varet nga gjatësia e ciklit, kështu që ovulimi nuk është gjithmonë në ditën e 14 të ciklit. Pas ovulimit, qeliza vez fillon të udhëtojë nëpër tubat fallopian ku zakonisht fekondohen. Fekondimi është momenti kur një spermë dhe një vez takohen së bashku. Genet nga nëna dhe babai kombinohen për të formuar një jetë të re. Për spermën është fundi i një udhëtimi të gjatë dhe të vështirë, fituesi një gare që nisi me 500 milion konkurent. Pra çmimi është veza e cila lëshohet nga vezorja dhe më pas udhëton përgjatë tubit fallopian për të takuar spermën.